është e vërtetë se pejgamberi sa sa jeton të jetë të varfërish. Do në qovë se shikon si ka jetuar, kështu jeton një varfër. Do të tëtë, nuk ishte shtëpi komode, nuk ishte ushqim të mjaftu shumë ditur, vdiq pejgamberi sa sa lëm, dhe ende kishte, do të tëtë, peng pazmurën e ti tek një hebrej për një borë që kështë e marë apëtën. Kështu pejgamberi, nuk le asgjë pas vete. Dhe kur shto shikon, mund të them ty, ma përshkua jetë një dvarëfri, thua është, po është kjo, është kjo, e qështu të pejgamberi sonë. Por varfria ti nuk ishte varfria e imponuar, por ishte varfria zgjedhur. Ai e zgjodhi vetë varfrin, jo pse i ishte imponuar varfria. Ai pat mundësi të jetonte jetë mbretërish, jetë njerëzve të pasur, pat mundësi ta bënte këtë. Por ai nuk deshi. Andaj, realisht ishte i pasur. Ju në kuptim se kishte pasuri, por kishte mundësi të ishte i pasur. Por në anëtet realisht jeton të jetë të varfrish. Prandaj, bujaria e ti, do të thotë ndëlidhet me këtë të parën. Se ai pat mundësi të i pasur, po nuk deshi, e shpërndau. E shpërndau atë që e pat. Dhe preferoj që të jeton jetë të varfrish, gjithashtu këtë për një arsye. Që në dhënje dhe bujari të jetë shembull praktik për të pasur dhe ata që kanë. Ndërsa në jetë praktike, të jetë ngushtim për të varfrit, se nuk kanë vetëm ata në gjendje të vështirë, por ja, edhe i dërguari Allahut kështu ka jetuar. Andaj e përzgjodhi me qeft vetë varfrinë, jo pse u imponua, por që njerëz të tjerë të gjejnë ngushtim tek ai. Para mendoj për shembull, sa njërin këtë botë është i varfër për muslimanëve. Apo ku e gjenë ngushtimin? Me njëra shejtani provokon. Skivlet tek Allahu, me pas te Allahu në pozicë, se nga më hiq kështu keq apo? Zakonisht njerëz e ndërlidhin aspektin material me devotshmëri, me pozitë tek Allahu xhallahu ala. Andaj ai dërta rënon këtë mundësi të cytës nga ana e shejtanit, që thotë se po nëse ke qenë ti i varfër, edhe pejgamberi nuk ka qenë i varfër. Apo andaj ai e përzgjodhi mundimin para komoditetit, varfrin para pasurisë, smundjen para shëndetit, vetëm që të ketë mundësi të jetë shembull për të gjithë. Të jetë shembull adekuat për të gjithë. Prandaj, njeriu i pasur që ka shumë, a ka mundësi ta merr shembull Muhamedit sallallahu alajhi wasallam? Po ka mundësi. Në çfarë aspekti? Edhe në aspektin praktik si dha, por edhe në atë teorik. Çfarë tha Muhamedi sallallahu alajhi wasallam? Tha një ditë, thotë, kisha pasur dëshirë që këto lugina ti kisha të mbushura me ari. U qëtën shukëtri si pejgamberi sa po e lakmon pasurin, a i në esenë se ka lakmon korë, qëfar do dhe tash? E i thënë, e për shfar e dërgur e Allah, që po duhet të këtë para? Apo, tha që t'ja bëj kështët, e t'ja bëj kështët, a në kuptim të shpërndarjes, tha dhe nuk do t'kisha lën asë gjë për veti, pas për t'la borqin. I kam dë borqin, për borqin i kisha nal, mi lo dë borqin, tirat i kisha shpërnda kështu. Andaj, a është shemë dhe për t'pasurin? Po. Nga sa i pat mundësi nga Zotit jetë më i pasrin bot, nuk deshi, e shpërndau. A ne ku jeti me te? Ndërsa në antet rjetë të jetë të varfërish, që edhe i varfër të gjenë ngushtim, se si, shika, pejgamberësëm, edhe kur ka qenë i varfër, ka nda të fundin me te. Pra ndaj, i varfër i ndëruar, fillim eshtë ngushtlau me këtë gjendje. Do të të pejgamberësëm, po në antetër, mos me nda se as ti nuk je qëfar për dëdan, e pësi i varfër. Kjetë qka për dëdan, andaj, nuk është bujaria për njështë e pasrë, vetëm. Por bujaria është edhe për të varfrit, madje nga njëre shumë me vlerësuar, nga se bujaria në islam nuk matet me sasin e dhenjes, por matet me atë që të kushton zemra të nga përqinja pasurisë të ndë. Nuk matet me sasin e kuës, apo so, 5 orë t'i dhe ashtu jepën, po 5.000 dhe mu, po edhe 5 për firme i ka dhonë, kështu që s'u ke vlerësuar shumë, ama kër e ki kone në gusht të dhe në kime që 2 orë, e për 2 orë mu mi kjap 1 orë, e 1 orë i ke dhonë për punë, a, mu më vlerësuar shumë se nga koha e qmuar që e ka mi ka do gjusorë, mi ka do 10 minutë, mi ka do 1 orë, e atër po. Anda edhe, ka thënë pejgamberi sa sërëm, rubbe dirhemin se bëka mi e të dirhem, ndodhë që nga njëre një dirhem, valut asaj kohë, 1 euro të them këtë kohë, të jetë më e vlerëshme se 100 euro. Si ndodhë kështu? Po kjo që i ka dhonë 1 euro, i ka pasë veç 2. Kjo ka dhonë 50% të pasurisë. Gjysmën e ka dhonë. Nësa kjo që i ka dhonë 100 euro, apo kjo ka dhonë 0.00001, apo i ka metë edhe 100.000 tjera. Oshtë me vlerë si ka 100. Por nuk është si kurse kjo që i ka apë 1. Nga se Allahut nuk i duhet pare askujtë.
Allahu nuk e vlerëson bënë askujt me sasit pareve. E pëse dhe kjo është me vlerë, normalisht, dalon dikush me 1 euro, dikush me 10 euro, për diqka. Nuk përdu ta në vlerësoj. Por duhet them që ti mundohu bujarin tënde me e vlerësu me përqindje. Jo me sasi. Apo, nga se, edhe për fund këtë për them se më kujtua, në një rast kërë i dreguar i sasem kërkoj nga shokët ti për dhenë, për nivuar, kur erdhë në shokët ti, për shembull, erdhë Omeri, çfarë tha pejgamberin? Këtë pyetje nuk e bëri të gjithëve. Normalisht, kjo është pak kategori më e lartë, nuk dishim i ngushtu të gjithë. Ka se, keni dhënë mjaft, zoti shpërbleft. Por disa elitar që ishin pak më elita, me ta kishte një komunitet, një komunikim ndryshe. Tha, soja ke lënë të shtëpia son kë për mua. Apo, nga se afërsia dhe normalisht, kjo është e shkolla e lartë, e dëshmish me të kishte mundësi të komunikonte. I tha Amirit, kem të rek të li ehlik, sa jale e familjës e sa e prune këtë? Tha jale është gjysë të ty e gjysë të ty e Resulla, për gjysë e kumë da. 50% e akunë e familjës, kej që akunë pas, 50% e akunë në tyne, 50% e kumë pru ty. Rejkut, erë Ebu Bekri, radiallahu, e i tha, sa jale ke lënë familjës e sa i ke pru? Tha, oj dërgore Allahot, aty në jau lash Allahun, kuptim, azis ju lash, nërsa kej që apata e puna para te jepëtën. Nuk dhije sa ka pru. Ndoshta në sasi ka dikush ka pru ma shumë saj. Mirë po për këtë gjest, ka thënë pejgamberi s.a.s. në fund tjesë e ti, kur veç është shtu pasurija e shtetit, edhe thirë ka fëllu më pasuru, tash nga se kanë pas puna, janë shpërbli për angazhimet e tyre kështu më radhë, tha Muhammedi s.a.s. Gjdo kuj që në kanë dimuar me dhe që ja kemi kompenzuar, ose me autoritet, ose me pozit, ose në aspektin financiar, e këna kompenzuar, përveç Ebu Bekrit. Ati veç Allah ka mundësi mja kompenzu. Ka se smunëm na mi edhon krejt që kem, që shë në dhaj ke që pat. Në këto smunëm. A në nuk e mati me sasi, për me përqindje. A i në dha krejt që ka pat. Në ta shë su një adhepim keq ka kem, se në smunëm këtë me bënë këtë botë, se jesëm keq. Por ati i zotja këtë jeftë, përson. Andaj, bujaria është me të vërtet një vërtet dhe vlerë e lartë njerëzore që mendoj se kur të qile dzënë për pejgamberësëm e gjenë të derdhur nga kënjeri, nga gjitha onët, në kohë, në jetë, në sakrificë, në dituri, në aspekti material, në gjithë sen, ishte në krye të bujarisë me gjitha kuptimet e saj, duke i arru të njerëzve edhe dignitetin, edhe karakterin, edhe duke mos u treguar asë një herë, apo me e përsin dhe aty që ndihmon të përkundër zë namësaj që të kuptojmë se fukaraja është breqet për neve. Fukaraja është, vëllaj, është shliruesi i jonë në situata kritike. Ka situata caktuara kur nuk mund të shpagush, nuk mund të shpaguash për shkel në bërë përves përves fukaras. Ande ata e më begatia jonë. Unë e lësë Allahon që mos të mbetit mesin të në i varëfër. Allahon gjithë i begaton. Por duhet të tretojmë të varfët që janë, ta është janë sprovuar, si begati e shoqërisë, dhe të garojmë se kush po ju ndihmon më tepër, nga se ata janë bereqeti jonë. Ata janë dera e shpëtimit tonë. Me vëllai, nëse don bereqet për familje, vrapo te fukareja. Nëse dëshiron shërim për smundje, vrapo te fukareja. Nëse dëshon Allahu më truj ty e fëmijët e tu, vrapo te fukareja. Po të mos ishin ata, do të ishte e vështirë këto të arrihen ata. Prandaj ekzistimi i tyre është begati. Wallahi, shpesh është begati me pas afër një fukaraj që e ndon me te, ndoshta gjellën që e ke marruar. E ndon me te teshën që se ose e ke tepër ja për atë. Është begati. Wallahi, njeriu bujor e ka problem mos me ditë kush është i varfër. Se e brin nga vetja, don me dhon po kujt jap. Ka shka mundsi të bëj vetë patjetër. Andaj duhet të them që ti konzum të varfët në mesën tonë me të vërtet begati për neve që Zoti na i ka dhënë. Për ta është sprov, padyshim. Por për neve të jenë begati që me të vërtet të garojmë se kush po ju ndihmon, kush po ju gjindet, nga se ata janë begati e Allahut dhënë neve.